Jo, çuna, jemi gati. Operacioni kutia fsheht, ka një kuti me lëndë narkotike këtu vërdallë, do e gjejmë po jo. Okej. Do kontrollohet çdo kuti, do kontrollohet çdo Njësh me pika, ndani për pika, hajde. Sot unë dhe Megli kemi ardhur që t'i bëjmë nga një pyetje qytetarëve dhe në shkëmbim, Do t'i japim nga një kuti dhuratë. Por përgjigja duhet të jetë e saktë apo jo? Po, dhe kutia është surprizë. Hajde. A ta bëjmë një pyetje? Po fitove, do marrësh të dhuratën. Po? Hajde, Megli. Ui! Kemi një pyetje. Kush është presidenti i Shqipërisë? Presidenti i Shqipërisë. Presidenti Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, Ilir Meta. Kemi të ardhme si komb, kemi të ardhme si komb. Ku është hapur shkolla e parë në Shqipëri? Në Vlorë. Në Vlorë. Okay, gotcha. Mendoj që duhet të pyesim një qytetar tjetër se kush është presidenti i Shqipërisë. Begaj, Bajram Begaj. E gjeti, meriton një dhuratë. Po. Kjo është dhurata juaj, faleminderit. Kape, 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 kape. Qa, qa? Kontroll, qa është kjo? Lutem, një sekond. Ja, ja, e gjetëm kutinë, e gjetëm kutinë. Kape gjani, ku e gjete ky? Qa është kjo? Këtu aty. Lëndë narkotike, ku s'ka justifikime. Ka njëri. Kujt është kjo? Vene ky, lëndë narkotike. Mos e prek, mos e prek, mos e prek. Patrulla gati se kemi gjetë. Tashi, nxjerr pak prangat, nxjerr edhe proces verbalin, të firmosi zotëria si e keni emrin. Kape te fugoni. Te fugoni. Lutem. Le pak Te fugoni, va, po, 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 fugoni. Kape, kape aty. Ku e marrë, ku e marrë atë? Hajde. Shiqojmë pak. Patrulla gati semaforit e kryqëzimit, sheshi Garibaldi. Zotëri, mos beso asnjë Hajde, gjë që t'japin dy goca, zotëri. Te sheshi Garibaldi, ja, kuti lere. Ishte një komplot. Jo, jo. Kape, jo, jo. Kush, kush? Arrestoj, futem mrena, futem. Te sheshi Garibaldi e kemi kap tu direkt patrullën. Lutem, zotëri. Arrestohet me drog, drog. Qa ke për të thënë, qa dëshmi e ke për të thënë që nuk është e jotja? Qa do të patrulla? Se ke o Ata kapem ty mër gjaj. Nëse ka me referencat. Objektivi duket i qartë. Duket nga këta me atlet kuqe. Të t'jap sytë e mi ta shikosh më afër? Besoj që e shoh, i shoh atletet e kuqe. Super. Ne do bëjmë një pyetje dhe po që të përgjigjen e saktë, do fitosh një dhuratë këtë kutinë. Kush i ka fituar Zgjedhjet parlamentare. për herë të parë? Për herë të parë. Po, e ka fitu Sali Berisha. Bravo! Bravo. Kjo është për ty. Kjo është kutia jote. Jo mbaje, faleminderit. Faleminderit. E shoh, i dyshumi e ka kutinë në dorë. Duhet të jetë kutia me lëndë narkotike, ndalo pak. Djali, djali, djali. Hajde pak, hajde. Çka ka kutia për? Sekond, dy sekond. Jo, thjesht, Çka ka kutia? Sekond. Qet, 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 qet. Qet, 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 qet. Qet, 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 prit pak, prit. Ishte një sekond, shoku, Më qet, për më një qet. kontroll rutin, për një kontroll rutin të shtetit ton shqiptar. S'ka gjë o vlla. Po ç'ke mër ti? Ti mbani pak Tash gjë. kemi- Është agresiv, është agresiv. Mbaj pak, mbaj, mbaj. Po një sekond ta them diçka. S'ka si gjë, o shumë. Ku i gjen këto ti? Qa janë ato, vlla? Sa mora unë, s'është e imja ajo, Si është. s'është e jote kjo? Është e imja më shumë. Ku e gjete kyt? Ato në rrugë. Shenjat e gishtit, shenjat e gishtit tat janë të gjithë kjo kutia. Jo, Pra, vlla, s'është e imja. dy sekonda, më dëgjoj pak deri në fund sepse ke të drejtën dhe ti të flasësh me një avokat. Ideja është që neve kemi konstatuar dy E varë ka marrë më gjatë, shife. E ka marrë me lëndë narkotike 15 vjeç kemi këto me Kontrolloj pak, o djalë. E, shife. Çaj ky. Si çaj. Kontrolloj ti, hape, hi hape xhiboxin. Hape xhiboxin, hape. Çka ke brenda? Hape. Kontrolloj. Hape, hape. Ule pak, ka, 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 hape, futet te fugoni. Çajm fugon. Hajde, hajde, fugon me ne. Po jo, o shok, jo, o shok. Hajde, hajde. Çaj te fugoni, Si çaj. guxon ti del me Tiranë me këtë dorë? Jo, vlla, s'është e imja ajo, Është ajo, është këtë dorë. e imja më vlla. Maje pak, maje. Shife ke ti, maje. Ti e Bëj ke. foto, bëj foto, bëj foto, bëj foto. Bëj foto mër. Fute, kontrolloj pak, kontrolloj. Shpejt foto dhe patrulla. S'është e imja më shok. Kontrolloj, kontrolloj edhe Na burset. gjetë, kush e solli këtë? Kontrolloj edhe Po burset. s'është e imja, o shok, nuk është s'ishte e imja. Po jo selfie, jo gjast. E gjatë. Ja, ja, do ta arrestojmë. Gjyna me drog me vete. Shela, Me drog me vete. rreth VKM edhe rezistencën që bëjmë Tuarët, policisë muzikë, shtetit dhe drogën që ai ka, nuk ka shans. Vazhdo të lutem. Kalama me drog mër ky. A të bëj kontroll? A të bëj kontroll nonën edhe ty? Hajde aty. Para. Para se di shteti, lajmërohemi që është kamera fshetur. O vllai. E, po nuk dike fare, po me çaj mali u gënje me ti. Nuk, shënga amator, po, shënga amator. Si jeni t'ju bëjmë një pyetje? Cili është presidenti i Shqipërisë? Oh, zori më. Ha, kush? Bajram Begaj. Po shiko se ke fituar këtë. Sa ka fituar? Ke fituar këtë. Sa goca të mira. Përshëndetje. Si jeni qytetarë? 01 01 jemi këtu te vendi i ngjarjes po. Të lutem një kontroll rutinë. Pa pasi ne kemi konstatuar që ju keni një kuti në dorë dhe ju kanë dhënë disa njerëz. Ato ato goca. Kush janë ato goca? S'po shoh njeri. O bo bo. Ah, kapi ato tash jepi. Jo ku janë, ku? Ja, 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 ku i ke. Ku mos ka njeri aty? Bukura, hajde se janë janë të përqeshur. Po ku na njofe më? Ku na njofe më? Ço tasi do? Ne më të fus djathin. A do të fus, a do të fus në burg. Çuna si jeni? Përshëndetje. Kemi një pyetje dhe po e bët përgjigje të saktë, do fitoni këtë kutinë. Pyetja është kush është presidenti i Shqipërisë? 3 2 1. Bajram. Baron Bega. Bravo. Kështu që ju e gjetët, kur gjeni përgjigjen, merrni këtë kutinë. Është një kuti dhuratë. E vogël simbolike. Pafshim. Japni kur shkoni në shtëpi. Po na del ai kjo. Jo, jo, pa merak. Kalofshi mirë, qa. Janë te parku dy çuna aty kontrolli rrep. Dyshoj shumë që këta kanë lënë narkotikë. Futi O po po e kontrollet. hoqe, e hoqe. E hoqe. Kape, kape, kape. Kapi jo çuna. S'ka Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë. Ç'a bëhet çuna? Një kontroll rutinë i shtetit, Gjithë në radhë, gjithë në radhë, hiqni orën. E pas ke marrë bukën me vete, e? Drekën me vete, e ke marrë. Kontroll pak. Lutem kontroll motorit, lutem. O po. Kjo është e imja, këtë Si nuk është e jote, e. Se kujt Çfarë është kjo? kalova? Kush e përdor ky? Unë jam Gjasi nga policia Para e gjumi apo shtetit. mas gjumi? Kur e përdor? Hajde, dhe përdori shkoj para për neve. Tani një kontroll rutinë, Hape, lutem. hape pak mikro këto Një sekond. motorin. Fike motorin, fike Fike mjetin, pak fike edhe mjetin. bëni kontroll Fike përgjithshëm. mjetin. Se po Çka del ka ai prapë? armë gjë, kontrolloj pak bursetën veç. Hajde këne vllai. Lutem. Jo, këtu veç dhuratë. Vazhdim pa kontrollin Vetëm për çfarë përdoret. Letrat i ka motori, ka motori Po, letrat. me letra në Letrat rregull. plak, ma letrat thata. Letrat plak. Tani, Kontrolloj pak aty. E kujt, edhe një herë nuk ka kujt nuk janë e këto, oj bosi? Kjo ti ka ky Një shok. sekondë, nuk ka ndonjë gjë për qesh, e, Kene policia, o përgjegjësinë, ti. gjë, hajde pak. Koleg 01, hajde pak, nuk ka ndonjë gjë për qesh policia e shtetit, e. Si dhe pak patrullë e, për patrulla përballë të kombinatit. Çka ke për thonë Po për jo, jo, kush ta maj, kush ta maj, maj. Jo, jo, e, po po çan këto filma si to, e. E di se mos Ne japim na i lek, na i 4 gram e gjysmë. A me lek, nuk ka me lek. Nuk ka me lek policia. Se prokuror. Komisariati numër 5 hajde. Shteti. 500 euro. Ta bëj një pyetje ne? Është pyetje thjesht. Po fitove, do fitosh këtë kutinë. Po. Kush është kafsha që nuk kërcen dot? Elefanti. Bravo, Taci. Tani ke këtë kutinë dhuratë, mund ta marrësh. Çka ka kjo, mund ta kush? Po, shifet, më vonë. Faleminderit, mirupafshim. Hajde, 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 hajde. Policia shtetit. Po, po. Po. Si e? Mirë, se kaloni. Ë, po bëjmë një kontroll rutin, kemi informacion që ka një kuti me lëndë narkotike për dalën për kombinat. Ke informacion ku mund të jetë apo jo? Kontrollojmë pak çantën të ke siklet, bezdi, hape. Avash, avash, ma e vete. Kontrolloj pak edhe kutinë, pak pak. Ruaj pak, një kontroll përgjithshëm. Gjaq me varsë. Hape. Wow, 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 wow. Po ku po shkon këtu më xhat? Ku i pin këto mër gjaq ti? Qa është? E, Si ti dha këtu, ja, ja. Kështu ti japin për herë, ja. Ke mund ti ta bën vi kontroll. Ë, 01 01 patrulla këtu te Shesh Garibaldi, kombinat Tiranë, kemi gjetë ku është. Po mirë, kur i merr këto, çfarë veni i çon? Ku i blenë gjaq? O vlla, unë s'merrem fare me këtë, mu mi dhanë. Kush ti dha? Merresh me to, pse ke pro? Kush ti dha? Kush ti dha? 3 deri në 5 vjet burg rreziko, 3 deri në 5 vjet burg kape. Kush ti dha? Na trego kush ata që ti dhanë informacion direkt. Kush ti dha? Xhos, mi ka pas bërë rezistencë policisë. Çuna goca. Çuna. Çuna, a goca. Hajde gjejmë O, çuna, bashkë. Gjejmë bashkë. Hajde na trego ku janë. Te komisariati, çoj, do Jo, të gjejmë me gocat ku janë dhe ato. Veç çantën, hajde rregullo. Do me rregullu dhe flokët para se të prangat. Veni veni sy. Hajde, pra. Veni sy se pas njohën. Nëse do me rrej, Krap. mos rrej. Po nuk po rrej unë. Komisariat do të morin, po sa punë për gjatë. I sekond flasim pak me komisariatin. Komisariati numër 6 këtu te kombinati është arrestuar si e ke emrin? Viktor Tarushi, kontrolloja ka precedent penal ma para. I arrestu dhe ti më duket, i bojnë 2 vjet burg? Ja. Si ka bërë 2 vjet burg? Po, me 200 gram hashash lëndë narkotike. Ka edhe varëse trash me vete vlera 2000 2000 deri 3000 euro vlera. Mos fol o zotëri, e kupton se tu je tu Ato që përballë 3 deri në 5 vite burg, or zotëri. Mi nxirr pak provat, nxirr provat, nxirr provat, nxirr provat. Por ku do i çon? Shifi provat këtu janë, na. Çfarë është kjo? Hashash, e gjej unë, hajde në komisariat. Or ti zotëri ku do e çosh? Ti në komisariat. Hajde, drejt. O, o, o. E, se do me, do me pëshe provat je, do me dëmtu provat, po jo, nuk ka shanse këtu. Sa është pije, ta kishe pi mrama gjatë gjithë sot. Na trego pa ku janë dy goca i ta dhanë. Tu ishin o vlla. Pa, si këtu ishin e por ka qenë, nga gjipia shashtë duket ty sikur ka goca vërdall, po nuk ka. Duhet me pi Ja, venena put kot. një ta, ta mushi me goca. Po vlla. Po, po kjo, Po kjo. e njeh kët, Po e njoh. kush është kjo? Respekt. A ka më respekt? Që respekt o xhaxh? Është kamerë pse? Hajde po bëjmë gjithë. Qa respektin e du pranga? Hajde po bëjmë gjithë. Për qafim grupi, për qafim grupi. E, E, jo. Jo, e. Ha, ha, ha. Unë besova te këto, ajo nuk është shash, kjo është çaj o vlla. Po qa? A, marë, ti. Ne, ne kemi mendu që ta bëm kamerën ne, po se që do na bë ti kamerën neve. Egli një xhaxh kurioz. Oh, shoh një xhaxh kurioz. Xhaxhi si je? Do ta bëjmë një pyetje? E, Ta bëjmë një pyetje? Kush është presidenti i Shqipërisë? Po e the sakt do fitosh këtë kutin. Është një kuti interesante me surprizë. Kush është presidenti? Presidenti. Jo, Kemi të ardhme si kom, vazhdo. vazhdojmë. Okej, një pyetje tjetër. Kush i ka fituar zgjedhjet e para parlamentare në Shqipëri? Bravo! Urdhëro! Është për ty. Faleminderit. Faleminderit! Wow, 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 wow. Qa bëhet mara ty? Si çaj? Qa po, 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 lëndë narkotike, po si hape shpërndan këtu, e? A shpërndan këtu? e? A i shet a kultivon? Qa bën më burr? Si jo? Po pse ke pra? 300 gram lëndë. Po në ambient publik ti e hape kontrollon këtu, nuk çik zor nuk vjen për këtë burr. Ta çoj burg, ta çoj burg direkt. Direkt. Arrestu, më arrestu me emër mbi emër. Ja kurpa, si është e dro- e tregon ai, e tregon klienti tjetër që është lokal, ka pa edhe herë tjera. Ha- Hajde dëshmo pak. Hajde dëshmo pak, hajde dëshmo pak për atë. Hajde. Kemi kemi dëshmitar, dëshmitar, çfarë do thush? Merret me drogën. O bo bo. Edhe ja shët Dajme nga Hollanda. Gjatë seriozisht e bë këtë punë. A ke po. firmën? Ke provë me dëshmitar. Hajde, ej këtë gjë. Po çfarë thu më burr? Gja, e, kontrolloj pak xhaxhin këtë. Nuk. Gjasin, kontrolloj pak. 01 patrulla sillë këtu se kemi kap. E ka pa. Majtë shtylla kontroll. Të shtylla? Shtylla kontroll. Hajde. Majtë shtylla. Kontroll, hajde. Rutin, rutin, s'ka problem. Jo, jo, rri, rri. Rri qetësohu. Se mos ke fshel gjatë të pusa gjë. Okej, hajde çim komisariat ty për biçikletë. Do ikim të të çojmë aty ku është kamera jonë e fshet. Ja, shko kapja. Ah! Pa ku e kuptove mor, a? Ku e kuptove? Nuk shet gjë, apo jo? Ore, pa i që dëshmoj për ty, çka kishte me ty? Ja ma shok. Ándale.